تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله تعالى دواجدوي مكت ليبر تا مركولوشم تا إمام الصابوني رحمه الله، مثلا أبو عثمان إسماعيل الصابوني النيصابوري رحمه الله. ثوت إمام الصابوني رحمه الله نواجدين تاساي تشاكي ميلان برابدياف نفاق تريافيان، وآيات الكتاب وأخبار الرسول صلى الله عليه وسلم الصحيحة المنيرة الناطقة بهذه الصفات وغيرها كثيرة، يطول الكتاب بإحصائها. Thot këti ky imam, imam e Saboni Rahimullah, se ajetet në librin e Allahut të bareke vë ta'ala dhe gjithashtu transmitimet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qenë autentike, ku shprehen këta cilësitë Allahut të bareke vë ta'ala dhe cilësitë të tjera, sa e përmendin në mësimin e kaluar, përmendim do thonë disa cilësi të Allahu të baraka wa ta'ala, po pa i përmend argumentet, po Sheikh Rabia Hafidhahullah në shpjegimin i përmendi edhe argumentet. Do më thonë imam e Sabun Rahimullah thot se ajetet dhe hadithet që janë autentike, që është kusht kjo, janë të shumta, ku vërtetohen qka cilësit e Allahu të baraka wa ta'ala. Këta cilësit që ka përmendur ajater dhe cilësit të tjera, janë kethira, janë shumë. Jetulul kitab, do më thonë, libri do zgjerohet shumë nësi i përmendim ne krejt ata. Do zgjerohet libri, do më thonë, shumë. Sheikh Rabia Hafidhahullah në shpjegimin thot, tek fjale imam e Sabonit, rahimullah, se ajetin në Koran dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, el munira, të ndryquara, en natiqatu bi hadhi sifat, ku shprehen, ku flitet për këta, do më thonë, për këta cilësit të Allahu të baraka vë ta'ala dhe të tjerë, cilësit tjera për Allahu të baraka vë ta'ala. Shekhu thot, Shekh Rabia, leu kal, si kurse të kishtë thonë, ose si kurse të kishtë thonë kjo imam, nëse do kishtë thonë kjo imam, es sahiha el mufida li hadhi sifat, au ellet në stefidu minha hadhi sifat, me thonë, do më thonë, që janë autentike, ku përfitohet për ata ajete ose haditha autentike, ku përfitohet mësimi i këtynve cilësive. Bedelen, do më thonë, në vend fjales, na tika, ku shprehen, ku flitin këta, do më thonë, këta cilësi ku përmenden. Se shehu Sheikh Rabia Hafidhahullah thonë, li enna kelima, sepse fjala na tika, ku do më thonë, ku shprehen, ku flitit për këta cilësi, natika, fjala natika, këtë të sta gërëp. Oshë dhe më thonë një fjale qudichme, se ti duhet të adish gjdoher djetarët e ehlusunna vel gjemaën i shikojnë, u kushtojnë vëmendje termeve, që ta ketë termin ai në përputhshmërinë me Koranin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe gjuha e sahabëve dhe selefët. Jo ti më ardh më vonë, domethënë edhe të fusish terme të reja brenda. Kjo tregon edhe dobësi të atyre njerëzve ku futen domethënë në fenë Allahu te barekuta terme të panjohura. Kjo ka domethënë shumë rëndësi. Edhe dietarët e Sunetit deri në kohën tonë i përmbahen me të përpikët janë në këtë çështje. Dhe kjo tregon domethënë nivelin e lartë. Se ti flasësh për hadith, për shembull, shkencën e hadithit, po me gjuhën e fuqahave. Kjo tregon dobësi. Kjo tregon se ti nuk je për asaj shkencë. Do thotë ti duhet ti përshtatesh terminologjisë së muhaddithunave. Se ti flasësh për hadithin, ose kur flasësh për fiqun, terminologjisë fuqahave, e kështu me radhë. Jo dalish, më thonë, jashtë kurnizave. Se kush je ti që të vish mas 1004 vite dhe të thosh, unë kam gjetur tash terme të reja, që i di unë të shpreh ma mirë dhe ma të kuptuesh me anë. Dhe thonë, grejt taj mamlar kanë kaluar me vite, me qindra vite të tëra, i mamlar të mëdhej,
detra në dituri, dhe nuk e kanë ditë këtë, e vjen ti tash mas 1-4 vite dhe po e din, dhe po e kupton, në fakt, kjo të regon, do më thonë, ignorancën e atit njëriut, ignorancën e këtit njëriut të. Një gjët, edhe një shembol i vogël, që kjo për ne, do më thonë, për fakultetin e, që kemi mësuar në fakultetin e hadithit, kjo është shumë rëndësi. Po njërës që nuk e kanë këtë ndjenje, nuk u vjen diçka interesant, do shta. Shumë njërës, po thuajnë, mu të faku alej, do më thonë, mu të faku alej, kur Bukhariu dhe Muslimi janë pajtuar për një hadith. Por, në shumë raste, hadithi është edhe të Bukhariu, edhe të Muslimi. Por, lëvdhi, fjalet mbrenda dalohen, nuk janë të njëjtat fjalë, janë fjalet sinonime, i njëti hadith me sinonime, por nuk janë fjalet identike. Kjo mu të faku alej, ta thua shti për një hadith është mu të faku në alej, pa tjetër duhet edhe fjalë të jetë të njëjta. Për ndryshe kjo të llogaritet ty si gabim. Ti për shembull dorëzon në Medinë magjistraturën ose doktoraturën, edhe shkruan hadithi si referencë muttafaqun alej. Dela i munaqish që ta debaton ty magjistraturën doktor, thotë kjo është gabim. E si është ata njerëz që flasin për hadithe pa asnjë far bazë, ja fusin si tu vjen, si tu mos u vjen. Kjo tregon domethënë dobësi të madhe. Gjithashtu disa njerëz që në thënë mohim tash për fillimit libri se desha ma vonë me i kësa gjë, transmetojnë fjalë të imam Dhehebiut Rahimullah, se ka disa njërës nuk ka nevoj të i përmendet gabime aty në vekë shumë e radhë, si Sadullaj Kumanovës, nuk të regon ku mbaron fjala e imam Dhehebiut të. Kjo është dopsi, kjo është mangësi për një njëri që po fuhët se ka mësu 15-20 vite në Egjipt, muhaddif. Ama njerëzit tonë, kur nuk janë edukuar me kështu gjëra, me donë që aje ka cituar imam e Dhehebiun. A është ashtu? Kjo të regon dopsi. Fakt, ti duhet me tregu, Sheikh Abdullah Bukhari, po kjo duhet ti të jesh i edukuar me këtë edukat, prej shejhun tënë, që ti edhe me pasu këtë rrugë. Sheikh Abdullah Bukhari, hafidhahullah, shumë i përpikët në këtë qeshtje. E tregon, kur fillon fjale e djetarit, kur e citon Ibn Taymiyyah, Rahimullah, Ibn Qayyim, Rahimullah, ose cilit qof djetar tjetër, e përmend, fillimi fjales edhe në khutbe bile, në khutab, in të hakele muhu, mbaroj fjalimi. Se kjo është amana, kjo është amanet, që ti të regosh ku mbaron fjale e këti tash, ku është fillimi atit, fjalimit atit djetarit dhe ku mbaron, ku është tash fjale jo të shpjegimi jo që ti e ke paramendu. Dojnë me të regu, ka rëndësi. Si do qoftë, El Muhim, shejhu thot, shejh Rabia Hafidhahullah, du ishte do më thonë ma e preferuar, ma e mirë, me thonë mustefida se sa, na tikatun. Edhe janë këthira, do më thonë janë të shumë ta, ta ajetet dhe gjithashtu hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku po, pohohen ata cilësit që i ka përmendur imam Sabuni Rahimahullah në fillim këtu, dhe cilësit të tjera që ai nuk i ka përmendur për shkak se libri do zgjerohesh shumë. Sheikh Rabia jashton këthiratun gjidden. Në thonë janë shumë, shumë ata. Ajetet dhe hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe Sheikh Rabia hafidhahullah thot pastaj, se pjesa e madhe, pjesa dërmuese e ajeteve, përfundojnë me një cilësi ose dy cilësi. Të Allahu të barëk, ose një emër, ose emra ti, dy emra kështu me radhë për Allahu te bareke ve teala, ku thot Allahu te bareke ve teala wa innahu huwa as-samiu al-alim, do të thotë inna huwa as-samiu al-basir wa ahsinu inna Allahu yuhibbu al-muhsinin. E kështu kjo tregon domethën përfundimi ajeteve domethën përfundojnë domethën me cilësitë të Allahu te bareke ve teala dhe me emrat e Allahu te bareke ve teala. Edhe ti nëse don, imam e Saboni Rahimullah ka me ardhë ma vonë, ti nëse don të ti nxjerrish të gjitha ajetet ku përmendet cilësitë e Allahut te bareke ve teala dhe emrat e Allahut te bareke ve teala, atëherë kthehu domethën, kthehu te libri Allahut te bareke ve teala dhe gjithashtu suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe imam el-Bukhari Rahimahullah, që është prej imamlarve të sunetit, dhe sahihu i tij, libri Sahih al-Bukhari,
që është libri më autentik që është shkruar për një njeri, ai ka shkruar domethënë një kapitull ose një libër, se Buhariu, Sahih al-Buhari, përmban libra. Kitab, kështu, kitab, kështu. Brenda në këtit kitabit ka, do më thonë, abuab, ka kapitujt janë. Imam Buhariu, rahimullah, ka vequar, do më thonë, libër në sahihon brenda, rreth aqaid, rreth besimeve të ehlusuna wal gjema'a. Dhe aty janë kapitujt të përmendura, do më thonë, li idhbati sifatillah wa esmaihi, ku pohohen, cilësit e Allahu te barekotela dhe emrat dhe bi adilla me argumenta. Kjo është qeshe, dhe më thonë, ne nuk dalim jashtë, ikon Imam Buhariu rahimullah ka jetuar para 1200 vite gati. E sot e njëjta akida është ehlusunna wal gjemaa, që ata nuk dalin jashtë adilla, jashtë argumenteve. Ku janë argumentet për vërtetimi dhe pohimi e emrat dhe cilësit e Allahu te barekotela? El Quran wa sunna. Nuk ka vend këtu mendja ose mendja jonë. Mos më thonë mendja jote, por mendja e gjithë njerëzit nuk ka vend. Por ajo që është shpallur, ajo pranohet. Se nëse fusim mendjet e njerëzve, logjikat e njerëzve të ndrysh këta, atëherë çdo herë kam ardhur një logjikë që është më e lartë se ajo tjetra, dhe ajo e anulon të parën. Pastaj vjen një tjetër edhe njëri më i mençur e anulon tjetrën. Ku përfundon kjo? Kjo do bëhet domethënë loj, kjo do bëhet loj. Dhe kështu ata, kështu kanë përfunduar Xehmit, Mu'tazilit, edhe kush ka shkuar rrugës së tyre. Pastaj thot Imam Sabuni rahimahullah, wa dhikri ittifaqi a'immati al-milla wa ulama'iha ala sihhati tilka al-akhbari al-waridati biha. Dhe përmendet pajtueshmëria, unifikimi i imamlarëve të kësaj fejes dhe dietarëve të kësaj fejes. Për saktësin e këta transmitime. Në thonë, transmitime ku përmendën aty qka? Cilësit e Allahu të bareke vë ta'ala. Sa ta janë të pranuara. Kushi pranon këta? Pajtueshmëria, unifikimi i imamlarve të kësaj fes. Wa ektheruha, mukharrajatun bil esanid e sahiha. Dhe pjesa e madhe, pjesa dërmuese atyrve, transmetime të, do më thonë, akhbar për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, hadithe për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pjesa e madhe, pjesa dërmuese janë të, do më thonë, mukharrajatun bil esanid e sahiha fi kitab el intithar. Do më thonë, janë, i kam nxjerr, thot Imam Sabuni rahimahullah, Ebu Uthman, Ismail Sabuni rahimahullah, thot të, se një atë që nuk i ka përmend ai këtu në këtë libër Aqidatu Salafi Ashabul Hadith, po i ka përmend në librin Kitab al-Intisar. Kitab al-Intisar i ka përmendur atje. Ata, domethënë, transmetime me sinxhire të sakta autentike. Wa shartuna fi awwal hadha kitab, kurse kushti jon në fillim i këtij libri ishte, në fillim i këtij libri kushti jon ishte al-ikhtisaru wal-iqtisar ala adna al-miqdar. Domethënë të për të jetë sa më i shkurt dhe sa më i mbledhur, për mbledhur libri. Ky libër Aqidatu Salafi Ashabul Hadith nuk është libër domethënë i zgjeruar, por libër i shkurt që ka pa Imam Sabuni rahimahullah të arsyeshme me e shkruajtur për ata vende ku kaluar ai duke shkuar domethënë në shtëpinë e Allahut te barekutaala Kaaba. Do thonë sa më shkurt dhe sa më për mbledhës tjetë libri. Dunel i këthari bi riwajat il akhbar wa dhikri esanidi ha sahiha rinda nakalat il athar wa musannifi il mesanid e sahiha il kibar. Pa do më thonë, pa me i këthar, do më thonë, pa me shumu, pa me me ngarku, do më thonë, me shumë, do më thonë, bi riwajat il akhbar, me shumë transmitime, duke i përmendur sinxhiret të sakta. Ska qenë, do më thonë, qëllimi, ska qenë qëllimi, do më thonë, e ati të i përmendaj të gjitha transmitimet me sinxhire që ku vërtetohen, do më thonë, se ata me të vërtete janë hadithe të sakta. Këtë e ka bërë këtë gjë e ka vepruar, ku? Në librin e vetë, ku? Kitabul Intisar. Aty është zgjeruar. Pra nda, kush kërkon shtesë për këtë qështje, atër leti kthehe, thot Imam Sabuni me fjalë tjera, si që thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, leti kthehet ai librit Kitabul Intisar. Aty, do më thonë, i kam sjell të gjitha argumentet
ajete shumë të shumta, hadithet e pejgamberit sa me transmetime, me sinxhirin e ka, i kam sillur aty. Por Sheikh Rabia hafidhahullah thot se ky libër, libri Kitabul Intisar te Imam Sabun rahimullah, thot shehu se e kemi kërkuar këtë libër, por nuk e kemi gjetur. Do thonë është prej librave të humbura. Min el kutub el mef'uda. Kjo do thonë ka shumë libra që përmenden në libra, do më thonë, tek selefët, edhe ma vonë djetarat që kanë arritur ata libra, por sot në kohën tonë nuk janë ata libra prezente. As edhe si manuskript. Për shkak se njëra anë edhe tatarët kur kanë hyrë në Irak, në Sham, shumë prej trashëgimisë islame, do më thonë librat, i kanë djek, dhe disa të tjerë bile i kanë gjuajtur në lumë, që edhe lumi thuhet është zezu, kur ka dalë në gjyra, do më thonë, krejt lumi është bë i zezë. Prej librave të imamlarve të sunetit, edhe prandaj disa djetarë kur përmenden, kur flasin për disa libra, thojnë se ky libër përmenden në këtë libër, por se kemi gjetë këtë libër. E kemi kërkuar, si që është në rasti ky Kitabul Intisar. Janë kutub mefquda, libra të humbura, që nuk dihet, as manuskripta nuk ekzistojnë. Edhe mënyra tjera, që do më thonë kryqezatat të krishterve, edhe ata, ose i kanë djegur këta libra të imamlarve të sunnetit, ose i kanë marë në perendim. Në perendim. Edhe sot kësaj dite, ka në për Gjermani, në për Francë, në për vendet tjera, ka muzeume ekstra vend, i posaçëm, të klimatizuar, me klim, do më thonë, që brenda gjatë gjithë vitit, e mba një temperatur të njëjtë për shkak mos prishet fleta, se me pas ullje, hypja temperaturës dalin të madhë, do shta prishen këta letra, ata i mbajnë mamin se sa i mbajnë ata muslimant. Edhe nuk t'i apin. Sheikh Hamad El Ansari, rahimahullah, thot se ka pas libra që ai ka kërkuar prej shtetit Gjerman, si ja kanë dhënë. Pse? Pyte vetën pse? Edhe të apish një përgjigje. Një talebe që ishte në Medinë pi Kanada, thoshe kam hyrë njerë të një bibliotekë në Kanada dhe ma kanë dhënë librin e Ibn Haxherit. Një libër, nuk më kujtohet cili libër. Ajo punëtorja aty që ka punuar, i ka thënë kujdes se si e kapish fletën. Ja ka mësuar se si kapet fleta. Jo, do më thonë, me ashpërsi, se i ke dy kamera, po inqizohesh gjithë kohës që lezon atë libër. A e libër të Ibn Haxherit, në arabisht. Këtë fjalë, dësh ajo gruja që punon aty, nuk e kupton atë gjuhën. Po i thotë, ke kujdes, mos në aprishish librin. Kurse ne imi në gjumë të felluar, gjumin rëhat e qënë. Edhe pse mendojmë, se pak mësojmë një dy derse, kemi bëhë shumë. Thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, do më thonë, se këta akhbar, këta transmitime prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, janë të transmituara në librat e sihah, do më thonë libra që janë sahih, si Bukhariu, Muslimi, por edhe libra që janë Mesanit, Musnet, Imam Ahmed, po edhe Maajim, e kështu më radhë, do më thonë, edhe kjo do të thot, وقد يفهم من كلامه رحمه الله أن هناك صفات ثابتة في السنة لم ترد في الكتاب. Dhe doshta nënkuptohet, është një lloj isharet të Imam Sabunit rahimahullah, se këtu ka cilësi ku pohohen për Allahun të barekë vë ta'ala, që janë të transmetuara me sinxhire të sakta në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam
dhe nuk janë në librin e Allahut të baraka vë ta'ala. Por ne s'kimi problem me këtë. Ehlusuna vel gjema'a, nëse një hadith vërtetohet se është autentik, ne punojmë me të edhe në aqida, edhe në bazat e fejes. E mos flasim për degët e fejes, për furua. Pse këtë, do më thonë, shenjë, këtë isharet e bën imam e sabun, rahimullah, se ka, do më thonë, cilësi që janë të vërtetuara për Allahun te bareke ve teala në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ku nuk përmenden ata në Kur'an. Pse? Edhe që ne kemi problem pa me ata cilësi me i pranuar. Kjo se njerëzit e batil, ahlul batili, njerëzit të kotës, yeruduna akhbarul ahad. Ata i refuzojnë transmetime, do thonë që janë ahad, që kemi përmendur në mësimet edhe në kërqofi që kemi mësim, ku do më thonë ahad, ata i refuzojnë. Sidomos do më thonë dhe thonë nuk punohen në ata, fi abuabil i atikat, do më thonë në qështjet e besimit, se në hadithe ahad nuk punohet në qështjet e besimit, ju a je kulun dhe ata thuen, se ata akhbarul ahad, që janë transmituara, përfitohet për ata, do më thonë, jo diturit të sigurt. Do më thonë, nuk përfitohet diturit të sigurt, po jo e sigurt. Prandaj, pse është jo e sigurt, nuk mundemi ne ta bazojmë besimin ton në transmitime jo sigurta. Por ata kanë një lojë që o asash, pasaj edhe për Koranin dalin. Thonë, po, Korani është, do më thonë, është mutawatir dhe e pranojmë dhe ilm yakini, por me dlulat, domethënjet e ajeteve, ata nuk janë domethënë të sigurta, edhe këtu edhe Kur'anin domethënë po e refuzojmë, në fund domethënë nuk mbetet, as Kur'ani as Sunna mbetet filozofia e grekëve. Kjo është fundi domethënë këtyre vendjeve. Filozofia e grekëve. Ajo domethënë libri i Allahut te bareke ve teala dhe suneti i pastër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, se edhe sahihejn, do më thonë, libri Imam Bukhariut, sahihu el Bukhari, dhe libri Imam Muslimi, sahih Muslim, edhe ata, pjesa e madhe janë ahadith ahad, dhe ne po punojmë me të gjitha ata. Dhe ummeti, ky ummet, i pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i ka pranuar ata hadithe, i ka pranuar, të telakka l'umma bil kubul. Në thënë, ummeti kujti, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka pranuar, së do më sahih el Bukhari dhe sahih Muslim, i ka pranuar, do më thënë ata, se janë, do më thënë, libra autentike të sakta. Dhe nga ata përfitohet dituri të sigurt. Dhe gjithashtu, edhe, thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, edhe jasht, do më thënë, të sahihejnve, që janë Sunan Ibn Majah, Sunan Ibn Davud, e kështu me radhë, edhe ata, gjithashtu, ummeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka pranuar si të vërteta, dhe kanë punuar, do më thonë, me përmbajtjen aty haditheve, dhe se nga ata përfitohet diturit të sigurt. Dhe Shekhul Islam, rahimahullah, këtë gjë e ka transmituar prej ehlul hadith, Qatiban, më thonë, gjemiën. Më thonë, nga të gjitha djetarat e hadithit, e ka transmituar imam Ibn Tejmija, rahimahullah, këtë qeshtje se nga ahad, Bukhariu, Muslim, e këshumë rath, librat e hadithit, përfitohet diturit të sigurt. Dhe këtë e thuajnë, kush e thotë këtë? Njerëzit e hadithit. Dhe kjo gjemiën, qatiban, të gjitha. Edhe bile thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, wa ankethirin min aimmatil mu'tazila wa ashaira, e këshumë rath, wa madhahib el arba'a, wa l'usuliyin, wa gajrihim. Dhe shumë, edhe nga mu'tazilive, dhe asharive, dhe që njerëzit e madhhepeve, dhe njerëzve të usulit, të usulu fiqa, e këshumë rath, i kam pranuar këta hadithe se përfitohet dituri të sigurt. Dhe në këtë qështje, e kundrështën këtë qështje, do më thonë, el mutekellimun, do më thonë, ata njëzit,
njerëzit që japin përparësi logjikës së vete para argumenteve. Dhe kjo fjala, Sheikh Fuzani Hafidhahullah thotë, el mutekellimun, kjo është hadha lakabun, kjo është emërtim, dhemmun lahum, kjo është përqortim për ata. Nuk është më thonë lakab emërtim i lavdruar, por është lavdrim i qortuar, është i qortuar. Edhe, ky lloj mënyre që po e veprën këta njerëse, nuk ka qenë, thotë Sheikh Saleh Al-Fauzan Hafidhahullah, nuk ka qenë i njohur kjo lloj filozofie, kjo lloj lojra që po veprojnë ata, lloj përshkjellime kështu e kështu me radh, nuk ka qenë të njohur në fillimin e Islamit. Por ata nuk kanë njohur gjë tjetër përveç se libri Allahu te bareku ve teala dhe sunneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj në gjeneratët të më vonshme që kanë ardhur, el qurun el mutaakhira, do thon gjeneratët më të vonshme kanë filluar, domethënë, kanë filluar të përdorin kështu shkenca kështu më radh që është marr ku? Që është marr prej Yunan. Yunan është në arabisht Gërqia, prej grekëve. Kësaj domethënë lloj diturisë, domethënë lloj argumentimi tek shumë raste dhe përdorja e logjikës para argumenteve, kjo domethënë e kanë marrë nga grekët. E nuk është lejse min tariqatil muslimin, kjo nuk është prej rrugës së muslimanëve. Wa huwa ilmun batil, dhe kjo është dituri e kot. Li anna fihi tarq al-Quran wa sunnah. Se në të duke shkuar këtë rrugë, rrugën e filozofëve, aty përmban, çka përmban? Braktisja e Koranit dhe sunetin i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Khalas, nuk ke nevojë ti më as për Koran as për sunet. Çka ke nevojë? Për logjikën e filozofëve prej Greqisë. Allahu na ruaj prej devimeve. Sheikh Rabia vazhdon dhe thot, por në këtë çështje se ahadith që janë ahad, se pranohen ata dhe punohet me ata edhe në bazat e fes, kjo na mjafton neve që kanë pohuar dhe kanë vërtetuar njerëzit e hadithit të cilat janë të specializuara për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se ata, thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, fahum ahlul fenni. Fahum ahlul hadith, hum ahlul fenni. Ata janë, do më thonë, njerëzit e asaj shkenca. Njerëzit e shkenca së hadithit. Ku janë? Njerëzit e hadithit. Pasaj thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, se në gjdo shkenc, janë referenca për umetin, janë njerëzit e asaj shkenca. Si për shembull, Sibawej ka qenë, do më thonë, djetar, imam në gjuhën araba. Ajo është referens për gjuhën araba. Pasa thotë Sheikh Rabia Hafidhahullah, dhe njerëzit, djetarat e tefsirit, janë referens për tefsir. Djetarat e hadithit, e fikut, pasa vjena, djetarat e fikut janë referens për fik. Dhe djetarat e hadithit, gjithashtu janë referens për shkencën e hadithit. Dhe thot shekhu, fali kulli fennin rijaluhu, kelima gjemilat në gjithden. Në thonë, shekhu thot, për gjdo shkencë, i ka burat veta. Gjdo shkencë, i ka burat të veta. Rijaluhu, burat e thaj shkencë. Wal hadith, rijaluhu, hum a immatul hadith, dhe hadithi pa tjetër i ka burat e veta. Ata janë, do më thonë, i njerëzit, djetarët, imamlarët e hadithit. Dhe ata, imamlarët e hadithit, ata janë, do më thonë, që thuajnë se këta hadithe, që janë të sakta nga ana aspekti i sinxhirit, dhe janë, edhe nëse janë ahad, nga ata përfitohet dituri të sigurt. Përfitohet, do më thonë, dituri të sigurt. Dhe kjo çështje, fali kulli thenin rijaluhu, për çdo shkencë, domethënë çdo shkencë ka burra të veta, kjo është shumë më rëndësishme edhe për kohën tonë. Ti duhet ta marrësh këtë çështje. Se pastaj disa njerëz na thuajnë neve,
Po mirë, ju i kini bërë veç tre. A është ashtu? Ma herët para 4 vite, 5 vite, në thoshin 4 i kini. Ta është njënit dhe vjoj, mbetën edhe tre, Allah i ruajt. Kur ta thonë ata tre, ti shtangësh, edhe thosh qka ti them këti të në tash. A është ashtu? Ti duhet pregaditesh. Falikulli fennin, gjdo shkenci ka burat vetë. Ti mos i përzi dietarat e fikut me fjale Shekh Rabis, për çdo domethënë shkencë i ka burat veta. Kjo vlen edhe tash në kohën tonë. Që këta fitne kur vinë, ata njerëzit na sulmojnë, thonë ju i keni bërë 3, 4, 2, ku e di çka po na tregojnë pralla. Ne themi po, ata janë tre të specializuar për këtë shkencë dhe ata janë referenca. A të pëlqen ty, a nuk të pëlqen ty. Kjo nuk është, domethënë, diskutimi mes nesh. Ata janë referenca. Edhe falinderoj Allahun te barekota që janë tre. Se mundesh të provohesh mos ketë dietar në këtë shkencë. Edhe pasaj lidhesh me njerëz të devijuara, njerëz që hapin gjykime që nuk janë sipas shkencës së gjithë të adilit, ose nuk janë shkencës, shkencës së hadithit, e kështu me radhë. Por sot secili e ka qef me u përzi pak, edhe unë jap. Jo, filani është fadil, është kështu, është mirësi, është ka vlera, ka kështu. Edhe ta pasaj se lëfit dridhen. Jo, po ai shejh i madh pi Medinë, si mundeni ai ju me thon me mos më pranu fjalën, nuk ka shajt dietar i madh. A thon kështu, këta fjalë përdorin në çdo fitnë gati. Jo Shejh Abadi, jo Shejh Abadi kështu. Mirë, Shejh Abadi vetë ka thënë se unë nuk merrem me këta gjëra. Shehu vetë ka thënë. Ti me zor don ta shtish Shejh Abadi në një gjë që ai vet nuk e don atë gjë. Kjo domethënë është tanakut. Ku përplasje domethënë mes fjallës tënde dhe vepra se Shejh Abadit. Po ata i marrin këshu fjallët, do më thonë, djetarët më dhejë, si kurse Shejh Abadi, i marrin vesh këshu pak për zbukurin, din, Shejh Abadi, se njëzë këtë gjënë, do më thonë, djetar i madhë, edhe po mendojnë se ata i pasojnë ata djetarë, në fakt nuk i pasojnë ata djetarë, edhe i kemi pana me dinë, sa kanë prezentu kë Shejh Abadi, edhe halebistat të prishurat të devijuarat të shkatruara. Nuk kanë prezentu kë Shejh Abadi, kanë prezentu ku kanë ardhur umregjit dhe haxhilera, sidomos të Kosovës. Me i pa një djavë ditë, një alajtë sytë që ne prezentojmë kështë Shejh Abadi. Pasaj e brenda vitë nuk janë pa. Edhe Shejh Abadi, Shejh Abadi. Shejh Abadi thotë të mësojsh të kaj. Prezentojsh në mësimet, përfitojsh. Ku jeti nga ta? Prandaj, gjdo shkencë i ka burat vetë. Gjdo shkencë. Shekh Rabia Hafidhahullah thot se këta njerëzit që përdorin kështu lloj filozofia dhe mënyra në argumentim, mënyra do më thonë e filozofëve të grekut, ata njerëz fala ibratun bihim, ata nuk u jepet atynve, nuk i kushtohet vëmendje, nuk konsiderohen fjalët e atyrve, nuk konsiderohen, sikur se nuk ekzistojnë, sikur se nuk i kanë thënë. La ju lëtëfetu i lejhim, nuk ju jepet vëmendje atyve njerës. Kjo është këshil për shekut, la ju lëtëfet, ti mos u kushtoj vëmendje, mos i konsideru fjallat atyve si base, ku e diçka, se kjo është edhe probleme që kemi. Kër ndodhin probleme, pastaj ne i japim vëmendje që shujuh nuk janë mutakhasisin të specializuara për këta çështje. Por, këtu janë referenca dhe merren në konsiderat ata njerëz bimen afna hayatahu fi khidmati sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Por këtu merren në konsiderat ata njerëz që kanë kaluar jetën e tyre në shërbimin të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hatta istabagha biha, deri se janë bërë të njohur me atë gjë. Janë bërë të njohur, do më thonë, kur përmendet fjale Imam Rabijës, me qa është i njohur shejhu? Për shërbimin e sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur thot Imam el Albani, rahimullah,
Imam el-Albani, ku të shkon mendja? Hadith. Do thonë ka bërë shërbim për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thonë është bërë njohur me atë gjë. Wa jarrat fi dimaihi. Dhe ka qirkullon ajo në gjakun e tij. Qirkullon gjakun e tij. Ibn Qayyim rahimullah thot se ajo do të thonë është përzi me gjakun e tij dhe me mishin e tij. Kjo do thotë do të thonë përdoret kjo fjalë në arabisht se ajo është marr gjithë jetën me në shërbimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ka sakrifikuar gjithë jetën duke i mësuar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe duke i dalluar të vërtetat nga të pavërtetat. Dhe një dietar të tillë e arrin gradën, nivelin që edhe thjesht nga dëgjimi i haditheve, kjo do të thosh bas, ama në shumë raste nga dëgjimi i fjalëve thot kjo nuk është fjalë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pa me e ditë sinxhirin. Pse? Dietarat e kanë bërë këtë si shembull, njeriu që e njoh e vlatin e vet, djalin e vet. Ja njoh fjalorin. Ai e ka edukuar atë. Kur i vjen tani lajm atit, por keqardhje ne sot nuk kemi kohë të merremi me fëmijët tonë. Po në angazhon dunjaja. Edhe asë nuk ja njohim fjallorin fëmive në tonë. Tu vritë, do më thonë, një bab, alis bab, me plët kuptimin e fjallës. Jo veç emrin bab. Ja njoh fjallorin djalit vetë, që kërë i vjen nesër një lajmë atit, a thotë, kjo fjallë nuk është prej fjallorit të djalit tënë. Emrin, do më thonë, atë në gratë, nga anë e njohurisë, për fëmijën e vet. Kështu dhe dietarët që janë marrë me hadithe 60, 70, 80 vite, thotë kjo nuk është fjalë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe transmetohet për Sheikh Rabin se në prezencës të Sheikhut, Sheikh Rabia është përmend një herë një hadith. Sheikhu ka thonë kjo nuk mund të jetë fjalë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kan kërkuar në fund kanë dalë siç e thot Sheikhu Sheikh Rabia hafizahullah. Ama kjo duhet domethën afna, domethën e ka kaluar e ka sakrifikuar gjithë jetën në shërbimit të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj fjala e Imam Sabunit rahimahullahu shartuna fi awwali hadha kitab por kushtio në fillim të këtij librit el ikhtisar wal iqtisar, do të thonë diet sa më i përmbledhës dhe sa më i shkurt. Pa me uzgjëruar, do më thonë, me transmitime ku përmenden sinxhirat. Kjo nuk do thotë, si Imam Sabuni rahimahullah, nuk përmend as pak këtu në këtë libër, do më thonë, sinxhirat, përmend disa herë, edhe do vim tash në vijim, por ai nuk e ka këtë si bazë që e përdor në këtë libër me i përmend gjithmonë hadithet me sinxhirin. Edhe këtu, thot Sheikh Rabia, kër e përmend Imam Sabuni rahimullah këtë fjalë, ke ennehu qaddama el i'tidhar. Sikur sa e këtu don me na tregu neve arsyen, sikur se arsyetohet, se dikush mundet me thonë, thot Sheikh Rabia hafidhahullah, dikush mundet me thonë dhe, jani, qad yekulu qail, do shta thot dikush, limadha lem të suk el adilla, pse nuk i sjell ky imam argumentet këtu? Pse nuk i sjell? Thot do më thonë Sheikh Rabia Hafidahullah, thot se këtu e ka treguar ai arsyen e vetë. Sa nuk don të zgjerohet, nuk e ka sinimi të zgjerohet, por kushti i vet është në këtë libër përmbledhja sa më i përmbledhur dhe sa më i shkurt. Se ti nëse don nesër, kjo është shumë me rëndësi në shkencën, do më thonë e gjerhu të adil, nëse ti don nesër ta kritikosh këtë imam, për këtë qeshtje, ti duhet mja pa, me ja pa kushtin e atit. Nëse ai nuk ju është përmbajt kushtit të vetë që ka bërë, atër ke drejt ta kritikosh. A kuptuat këtë? Nëse ai nuk i përmbahet kushtin që ka vendosë në fillim, atër s'ke drejt.
Sikurse ai sufisti kharici, ikhwani, Muhammed Ali As-Sabuni. Ahlakahullah. Ai sufist ka bor një përmbledhje të tefsirave. Si që thot, el-Allama, el-Muhaddith, el-Imam, el-Albani, rahimahullah, thot, ky njeri ka bor një përmbledhje të tefasirve. Sidomos së shkurtimi të Ibnu Kethirit. Edhe në fillim të këtij tefsirit ka përmendur ky Muhammed Ali Sabuni Suri, ka përmendur se ai do kufizohet vetëm tek hadithet të sakta. Do përmbahet, domethënë përmbajtja do jetë vetëm hadithet të sakta. Ti lexon fillim domethënë muqaddima hyrja, lexon thot ky un do i përmbahem haditheve të sakta. Edhe Sheikh Albani rahmetullahi alayhi thot, ne u gëzuam shumë kur e dëgjuam këtë lajm. Se rall Sheikh Albani rahmetullahi alayhi thot, rall ka tefasir që e kushtëzojnë këtë kusht. Se ne duhet se disa njerëz donjëherë mendojnë pse kanë gjetë një hadith në tefsir Ibn Kathir ose një tregim, ose në tefasir të tjera, El Kurtubi, El Tabari, e kështu me radhë, edhe me donë kjo, mbaroj do më thonë, kjo është argument. Jo, ti duhet ta dish se ajo shkenca e tefsirit, nuk i kanë ata regullat e muhadithetve të Bukhari dhe muslimit që i përmbahen. Ata do njerë do më thonë, përmendin edhe hadithet dopta, ti duhet ta dish këtë gjë. Pra ndaj thot Sheikh Albani, ne u gëzuam shumë kërë dëgjuan këtë se ky njeri ka thënë unë do i përmbahem haditheve të sakta. Por, na erdhi surpriza. Na erdhi surpriza, e surpriza ishte që ky njeri jo që përmend vetëm hadithe të dopta, po edhe hadithe të shpikura. Edhe hadithe të shpikura. Dhe me të, me veprimin e kësaj gjë, e tregon ky njeri Muhammed Ibn Ali As-Sabuni As-Suri, e tregon ignorancës ti në shkencën e hadithit. Edhe Sheikh Albani rahmetullahi alayhi thot, ky njeri asaa li sunna. Do më thonë asaa li sunna. Osh kjo po, ka do më thonë Jo, adu është armik, po asa është, do më thonë, është cilë keq, do më thonë, është e ka kesh përdorë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash, ata njës që kërkojnë hakun, se ne, do më thonë, nuk flasim tu për njës që janë fanatizëm, e ka dëmtua sunetin. Nuk flasim për ata njës që kërkojnë hakun. Ata që kanë bërë, do më thonë, tash shkrimen fiter, a është Sadullaj, a është Bekiri, Sadullaj kështë thonë se ka bërë shërbim për sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Tash ti merë fjallën e Sadullajt, edhe fjallën e Sheikh Albanit. Edhe ku është këtu ajo të telmuth, inde Sheikh Albani, rahmetullahi alej, ku është ajo këtu ti jesh dzënësi talebja e Sheikh Albanit të. Ti nëse si apranon fjallat e Sheikh Albanit, atër qëfar talebë është këtu? Ose veç se si triko, dres, a përdoret triko, unë jam me Sheikh Albanin. Pse? Se si kurse ata të Jordanis, Ali Hasan, Meshur Hasan, Ebu Ljusur, Ebu Fulan, Ebu Ilan, Ebu Dalal, e kështë më rrath, kretë ata, shkruajnë një libër, shkruajnë diçka për me fitu pare veç, shkruajnë emrin e vet me gjerma të vogla, shu nuk shifet gati. Tilmith el Albani, me të madhe shkruat. Njëri u arapt, nuk një finat Abu Ljusër kush është ky, jeton në Austri ky njëri, për informat veç. Nuk e një fin këtë devjant, ama emrin el Albani njifet, ajo shitet pasaj me qindra mija. Edhe vjen kesh i madh. Edhe thonë, nejmi tilmith Sheikh Albani, qëfar tilmith? Sheikh Albani s'ka pas lek me bled një bilet për me uhtu me aeroplan.
Shko ku ka arritur Sheikh Albani rahimahullah, por nuk është dorzu. Nuk e ka shitur fejën e vete për një çmim të ulët. Ka qëndru. Edhe Sheikh Albani rahimahullah thot, "Affak." Është domethën mashtrues ky Muhammed ibn Ali as-Sabuni. Kadhab, gënjeshtar. Affak, kadhab, dajjal. Ku janë ata që thonë, që, Sheikh Albani kështu ka thënë, ti përkthejnë fjalat e Sheikh Albanit. Ne nuk kërkojmë më shumë. Ti je zonë si Sheikh Albanit, atëherës puno me fjalat të Sheikhun tënë. Por, si kur sa i tjetri që ja ka thonë atit, ti e din, si Sheikh Albani ka qenë me këta. Në thonë me selefit. Sheikh Albani ka qenë selefi, poh! Ska qenë as i khvani, as të blikhi, as një sen, selefi i pastër. Edhe Sheikh Albani thot, le të lumuni ala shidda, mos ma qërtoni këtu për ashpërsin që Sheikhu në vim do e përdor kundër këtit sabonit të, Muhammed ibn Ali e sabonit e suri. Mos ma qërtoni për shidda, se do më thonë e meriton ty atë qërtim, atë ashpërsi. Prandaj, tash njëzi që kërkojnë hakun, në ti, jo mi marë fjallë tona, jo, ti shiko fjalët e djetarve dhe Sheikh Albani çka të mëson ty kur thot Sheikh Albani ky njeri ka shkruar ka përmbledh tefsirin Ibn Kathirit dhe ka thënë në fillim se un do ndalem ose do kufizohem tek hadithe të sakta, por pastaj u surprizuam ne se çështja ishte hadithe të dobta dhe të shpikura. Çka do thot kjo? Se Sheikh Albani ka lexuar tefsir, e ka lexu se ka dhën këtë gjykim Sheikh Albani nga emocionet, nga ku e di çka, jo, e ka dhën të bazuar mbi dituri. E kuptuat këtë se kjo do të thonë, më thon ai kshu fjalë më atha kedhab dejja, kjo duhet bazë më pas. Por Sheikhu thot rahimahullah, po aty e tregon ignorancën ai për shkencën e hadithit. Edhe tash ata që damari u levisa aty në venë, se kanë damar ala për këtë fe, një njeri e ka dëmtu sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ti përthush, la ilaha illallah Muhammedun Resulullah, nëse damari jo të punon për këtë shahadet. Dhe kjo e ka keqpërdor, e ka dëmtu. Ku është dashuria jote për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, këtu që të dalisht i kundër këtij njeriu dhe me gjiku si pas asaj që duhet me gjiku si pas të regullave të selefit. Që ta qësh, dhe me thonë, amanetin, këshilën për muslimant në vend. Por, i khuancat, ashtu janë, të bëhesh i khuani, bëh që ka dush, ma alejke, nuk ka gjë. I mëhon si fatet, ky, saboni, thot, lejohet të mësohet sihri, magjia, po, lejohet të mësohet, për të mbrohesh prej magjis. Shekhmin Bazi thot, si ta mësojsh magjin? Shetana nuk ta mësojnë magjin para se tu bindesh aty në vetë të nënshtrohesh. Lejohet, ka thonë. Aj, saboni. Që këta thonë, jo, pasaj përmendë fjale e imama Dhahabi Rahimullah, se ka njërë që nuk ka nevoj, nuk ja vlenë, do më thonë, mi e përmendë gabimet, e lidhë me këta, do më thonë, devime. Edhe u a themi aty në va. Edhe me qenë imam Dhahebiu, vla. Edhe me qenë imam Dhahebiu. Ti nuk mundesh, si që thot Shekhu Themin, rahimahullah, ta kapish një fjalë pre do një djetar, edhe ta bësh atë menhegji jot, kurse pjesa dërmues imam larve, kanë fjalë të qarta dhe veprimet të qarta kundër bidatëshive. Ti nuk mundesh të djerish një fjalë veç kështu edhe, pasaj me i bazua, jo, ka njërë që nuk ka nevoj, po mirë, edhe kufër me ra, edhe sifat mohim, edhe sihri, edhe sen, edhe gjëra, jo, nuk ka nevoj të i përmendim ata. Po atër, qka ka nevoj? Kjo teohit esma o sifat është në pytje. Nëse teohidi nuk është në regull, atër, namaz jot, zeqati jot, haji jot, kjo është përkeqardhje. Prandaj duhet të shikohen këta çështje dhe gjithmonë të kapemi mas atynve dietarëve që kanë kaluar
e kanë sakrifikuar jetën në shërbimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata janë domethënë referenca. Dhe ata janë këshilltarët, këshilltarët e këtij umeti. Bidhni Allahi Ta'ala do ndalemi këtu, edhe mas një 50 minuta, 5-10 minuta do vazhdojmë me mësimin tjetër të 20 hadithet. Hadha wa sallallahu ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ta'allam ala l'ulema, hatta ta'rif l'islam sahihan.